Kjo emision mundësohet nga Baruti Group, Resorti Bonita, e janë tek Bonita, Invas Dancing Club, Bella Blue në Kosovë dhe në Zvicër, Restaurant De Paulo, Klinika për zbardhimin e dhëmbëve Amsterdam, Montebello në shkrel të rrugovës. Përshëndetje. Përshëndetje. Si ki emrin? Ëmbla. Ëmbla. Pre nga vjen Ëmbla? Pe Zajmit. Po, faleminderit shumë. Kimi na këndua me recitu sot? Recitu. Me recitu. Hajde urna pra. Hëna dhe vajza, hëna moj e bukur hën, të prita ku e shëmbrën, për të gjumis më ka zën, që pëzmoj si manore, brëm rec më lamfare, të të shif janë në dritare, hëna verës për siftua, e adhe luaj me mua, ja dhe topi i mu shpua, po si jam top moj, jam hën, dritën djeli më ka zën, tokën tuaj kam për nën. E përfundova, am lagë, prit tash, prit, këtu, aty, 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 prit tash.
Tash, këtho kënej, edhe tash, këto dyja të japim lirësimin, a kime kalu apo s'kime kalu? Ëmbla ti vërtet që i ke ëmbël. Atëherë vota ime është po për ty. Edhe për mua, ëmbla është pa. Thjesht duhet pusqeshim pak më shumë. Hajt, kesh pak. Suksese. Qashtu. Suksese. Përshëndetje. Përshëndetje. Si qushti? Ares Gashi. Edhe njerës e... Ares. Ares. Pre nga vjen Arisi? Nga Klina. Nga Klina. A ki me këndu o me recitu? Recitu. Me recitu. Ok, vazhdojmë, Ares. Dita alfabetit. Dite shquar e kongresit. Dite dhuntër e alfabetit. Në manastir, zbordi drita. Gura kuqi e gjërgj fishta. Në manastir, alfabeti u qfash në nëntor, zbritë në manastir si meteor, qteti dësht me kujtur, emryt sharot kur, dua të shruaj ku që zi, si shonjat e orta që undi, si hëna pëtjot e skuqër, alfabeti imi bukur. Bravo, Ares. Bravo. Bravo, Ares. Ares, ta shkëtheu ka nek, ne, edhe ta jopim lërsimin ti, a kalan apo s'kalan? Ares, të pëlqen poezia? Po. Shkruan shumë? Po. Atëherë edhe unë duhet të përkra. Suksese. Suksese. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Po, po, po. Unë jam Ajula Posha. Shkolla? Motra Qirazi Klin. Nxënëse, cilës klas? Në klasës 4. Çka ke përgatit për sot? Një vjer. Nëna, s'ka si nëna o njeri, te e buk e ditori, te e puj e të mësan, ti pa nënën s'ke ku shkon. Veçaja të do vërtit, duaj e nënën sa të këtjet, asniherë mos e lëndë, asniherë mos i thua ju, mos e bëj nënën të qoj, aja jep jetën për fëmijët e soj. Jo dini, tash, ju dyja të versoni, mendimi jam është jo. Ti recitove shumë bukur, por ndoshta, them duhet t'ishe pak më... Jo, vetëm ta recitoj dhe ta interpretoj pak me qënë si e më i rritur se vajzat që kaluan, ose dhe djali. Unë jam për jo. Edhe unë jam për jo. Atëherë nuk kalon. Faleminderit shumë, vazhdojmë. Sukses e rraf tjera. Emrin e për... Ska në vojnë. Ska në vojnë, okej. E ti? Unë qëmë Alisa Pasha. Qysh edhe njëherë? Unë qëmë Alisa Pasha. Alisa Pasha. Pre nga për vjen Alisa? Nga motra Qirazi Klin. Klin, okej. Sa vjetë që e Alisa? 8. Qëfar ke përgatitur për sëtë? Unë kam për sëtë kam përgatitur një vjerë. Vazhda. Në ty kam gëzem o vendlindja ime, ju dua o fusha, ju dua o male, ju dua o kodra të venditim, dhe ju dëfrimin e gjeta spare, që më mbush zemrën pëllot me gëzem, lullet me të bukra, krojet me të ftohta, pëmet me të ëmbja i gjeta një, orat, livodhet, veshtrat, kopshtijet, lumejet e projet, janë gëzem për mu, e dua dhe djelin, e dua dhe hënen, i dua dhe dhe yje që u shëndrien. Ka do të shkoj, ku do të ndodhim, jetuaja për para me vjen. Bravo. Bravo. Ju? Prit shpirt. Prit vetëm pak. Apim dhe në vërsime. Po, vesh më sëgotni. Mendoj që kalon. Po, edhe unë mendoj që kalon. Suksese. Okej. Anisa? Përshëndetje, mas pari prezentosh. Unë quhem Armela. Armela, pre nga vjen Armela? Nga Klina. Nga Klina. Sot kime recitu diçka? Okej. Po. Shkojmë, vazhdojmë. Pavarësia, sa shumë të pretëm, ty moj pavarësi, sa gjaku derdhë për këtë liri,
Och vran som trima të masakruar mbeten, fëmije gratë më shuara pavarosur mbeten. E tash që jemi të lirë, kemi shtetë të ri, e festojmë çdo vit e gëzojmë çdo ditë. Faleminderit. Po. Po. Atëherë po, suksese. Kalon. Si e? Mirë. Si e ke emrin? Vallam Pëmulaj. Urdhëro? Vallam Pëmulaj. Nga vjen? Nga fshati Jashanicë. Mirë shpirt, çfarë kena ke përgatitur për sot? Një poezi. Tosk e geg, tosk e geg, të njëjtë jeme, një qëllim, të dy e keme. Nën, anan, nuk ka dallim, e shqiptojmë me një kuptim. Tosk e geg, të njëjtë jeme, gjuhën shqipe në shpirt e kemi. Jemi vëllëzër të një nëne, si dy yje pra një hëne. Jetojmë dy në një shati në të bukërën Shqipëri. Plëm, bukur, ta shonë s'po du më përzi në këto dyat, që kam i blersu, po sa ta shpe pejopjat mendimin tem. Mirë, po kishe mujtë edhe pak ma mirë, edhe pse pak teksti u konë shumë maj mirë se këto tjerat, më ka bëtë fort. Për mu, po, të ashtu dyja që farë lërësimi jopin, është qështë e të në. Unë them të shikojmi në rallën tjetër, dhe të ishe pak më mirë. Dërojmë, kemi edhe susën. Oh, edhe në mendojnë. Shifemi në edicionin tjere. Sukses e rallë tjera. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju quheni? Unë quhem Sidori Latesko. Në zënë se cilës klasje? Tretës. Cilën shkollë? Motra Qirjoze. Mirë, çka ke përgatitur për sot? Një vjersh. Mirë, ta dëgjojmë. Porosia ime, kam një bëshlok në brendesin time, kush mund të kuptoj brengën time, po më thojnë një e vogël, këtë gjati nuk i dinë. Si mos të kuptoj që më shumë më i kënë shokët se sa që vinë. Kanë harruar dëshmurët, që në lënë amanet, mos me lënë venin e vetë, nuk më i me pranu që po i kënë krejtë. Ju lutëm dhe gjërën përësin time. Të ngriti marsimin sa me lartë, dhja jonë të mëse jetë të mangët. Të ngriti marsimin sa me lartë, dhja jonë të mëse jetë të mangët. Në çdo gorë do të jetë, ta qojmë Kosovën së bashku për para, në çdo gorë do të jetë e para. Ngam, këto gabime emocionale ndodhin të edhe të profesionistat, shtu që unë, për shfaqe mendimin tem, që një artist, që falen të këmit e këmosha juj, por të një profesionist nuk falen. Në anën tjetër, mu më pëlqeu në fillim që shki fillu me recitu, edhe për mes mes gjatë ma tepër, unë jam për një po, tash varet prej... Edhe unë jam për... Për po, që t'japim edhe pak kurajot, dhe t'jeshim pak këto emocionet. Suksese. Suksese, shpirt. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Rëzarta Demiri, vinë nga shkolla Motra Qirjozi, jam në klasën e 4-të komuna e Klinës. Dhe sot kam përgatitur një esej për nënën. Nëna, e dashur nënë, të shkruash për ty është shumë e vështirë, sepse ti je një njeri i cili sakrifikon një jetën tënde për të sjellur në jetë një jetë tjetër. Andaj, nuk do të mjaftonin as romanët për të të përshkruar ashtu si që je. Sepse ti je një heroinë e vërtit, që nuk të trembet syrin nga asgjë, por nuk janë këto arsyet që të bëjnë ty të ndryshosh nga të tjerët, por të bëjnë dashuria dhe ngrohtësia e pakushtëzuar, po ashtu edhe durimi i jashtëzakonshëm që ti i dhuron fëmijës tëndë.
Prandaj, fjala nën është një fjalë e artë, e cila ka një thënie madhështore që nuk mund të përshkruhet me fjalë. Sepse të thërrasësh nën është pasuria më e madhe që njeriu ka në jetën e vet. Andaj, nëna është krijesa më e bukur në botë që e ka krijuar vetë Zoti. Bravo. Bravo. Mendoj që po. Okej, po. Suksese. Suksese. Hajde kësul kuqe. Përshëndetje, si quhesh? Jola. Jola, sa vjeç je? Jam 8 vjeçare. Mirëshpirë, çka ke përgatitur për sot? Kam përgatitur një esej me emrin Dituria. Vazhdo, shpirë. Esej Dituria. Fal Zotit, dituria është e shpërndar tek njerëzit. Unë për vete kam aftësinë për të shkruajtur, sepse aty e gjej vetveten. Për shkak se aty shprehin ndjenjat, imagjinatën dhe emocionet e mia. Në shkollë ne shkojmë që të arrim sukseset e larta për një të ardhme të jetës sonë. Jam e lumtur që gjej veten të jem ajo nxënëse që të shkoj me pa durim në shkollë. Kisha edhe një pyetje për nxënësit e tjerë. Cila është lënda e preferuar e juaj? E imja është gjua amtare. Në lëndën e mësimit zgjedhor ne lexojmë vepra të ndryshme. Dhe kjo më bën që të imagjinoj më shumë, prandaj është edhe preferuara ime. Kam edhe një këshill për të gjithë ata nxënës që talenti kryesor është dituria. Që mos të harrojmë asnjëherë, sepse aty gjejmë shumë gjëra të tjera nga ajo. Respekti, dashuria dhe sjellja. Me dashuri, Jola. Jola, faleminderit shumë. Kësaj rrodhë kalon, edhe herën tjetër duhesh më përgatit pak më tepër. Kalon. A bën ashtu? Faleminderit shumë. Ky emision mundësohet nga Baruti Group. Resorti Bonita, e jani tek Bonita, Invas Dancing Club. Bella Blue, në Kosovë dhe në Zvicër. Restorant De Paula. Klinika për zbardhimin e dhëmbëve, Amsterdam. Montebello, në shkrel të rrugovës. Përshëndetje. Përshëndetje. Si të quajnë ty? Suela Krasniqi. Suela Krasniqi, këzof shemrin. Përshëndetje. Për nga vjen Suela? Prizojmit. Prizojmit, bukur shumë. Kime racitu di shka, po? Po. Hajde, urna. E si për shkollën. Shkollën do dit e vizitoj, në të dhe mësoj, gjërat të ndryshme. E pres me padurim që të zbor dita, të shkoj në shkollë, të shumë me suesën time, dhe të ndëgjoj këshillat e soj. Unë të bëhem në nxënëse e sjellshme dhe ndëgjoshme. Me suesë që është shembullim e mirë. Prandaj në nxënësit jemi krenor dhe gjithmonë du të mësojmë shumë. Në të ardhmen, a dhe u të jetë krenor me ni. Bravo. Valmir. Valmir, a fëdalim të tani. Starte. Ndërsa është do është përgatit pak më shumë? Pak më shumë. Okej. Okay. Osuela, do shifemi sezonin tjetër dhe përgatit këtë pak më mirë? Pa u mërzitur? Sukses e shpërtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quesh? Unë quhem Median Krasniqi. Çfarë klase je? Unë jam në klasën e tretë. Ku studion? Unë sot do të bëj një esej shumë të bukur. Mirë, vazhdoj. Esej. Na jodhi pambeja në vendin tim. Pambeja u si në bukur, natyra fillon të gjallërohet e të gjelbërohet. Moti fillon të
të ngrohet, jetë të rej fillon të afrohet. Gjdo më nxes, kur zgjohem kënaqem, kur shikoj rrezet e dielli që bie në dojtare, dhe kënaqem po ashtu, kur dëgjoj cicërimin e zëgjve. Kjo stin e gëzon gjdo kënd, gjallërin dhe bukurin e saj. Zëgjë gëzohen gjithashtu se tani e kanë më të leshtë jetën, dhe gjenë ushqim e strehim. Zotë shtektarë kthej nga vendet e largëta, si Dallëndyshja e Leleko. Bajon shumë i gëzuar, sepse tani e ka ku të kulloj bagëtin dhe të ruar me lehtë atë. Bujku fillon të mbjellë misërin, dëmatët, patatët, e perime dhe pen të tjera të ndryshme që janë të nevojshme për jetesën e njerëzit. Unë e dua këtë stinë, sepse është e gjitha e bukur dhe tek unë gjallë dashuri dhe lumturi shpirtërore. Se e përdam një kërë? Në të vazhdojmë herën tjetër. Vazhdojmë herën tjetër shirt, për gatirëm e pak më shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quesh? Unë quhem Eduarda Bityqi. Nga vjen Eduarda? Unë vinë nga Zojmi. Sa vjetë që? Jëmë 9 vjetë që. Çfarë ke përgatitur për sot? Unë për sot kom përgatitur një esi. Okej, vazhdoj. Shuk dhe shoqet e mia, faleminderit për gjithë shka që me keni ndihmuar dhe mësuesja. Ju jeni më të mirë, jo vetëm ju, por edhe prindrit e mi. Ju faleminderit shumë, pa ju mësuesen dhe prindrit nuk kisha ditur se çfarë të bëja. Për çdo detyrë kur kisha nevojë ju më ndihmuat. Ju shok dhe shoqe që më keni ndihmuar dhe unë ju kam ndihmuar, por dhe do të ju ndihmoj. Është shumë e mirë ti ndihmosh të tjerë për çdo send dhe nevojë. Nuk duhet të sjellësh keq me të tjerë, këto nuk janë regla që të folësh keq për të tjerë, por duhet t'i duash me zemër dhe shpirt. Eduarda, mendoj që duhet përgatit pak më shumë. Edhe shifemi në sezonin e ardhshëm. Falenderojmë shumë. Ky emision mundësohet nga Baruti Group, Resorti Bonita, e janë tek Bonita, Invas Dancing Club, Bella Blu në Kosovë dhe në Zvicër, Restorant De Paula, Klinika për zbardhimin e dhëmve Amsterdam, Montebello në shkrel të rrugovës.